të dashur, dashur vlezër e motra, dashur bashkëluftar, bashkëveprimtar, nderuar, të respektuar, antar, të devotshëm dhe antare të Bashkimit Demokratik për Integrim, të dashur shefa të shtabeve lokale e komunale, të nderuar ju të gjithë që kemi dhënë zemër e forcë njëri tjetrit, duke filluar që nga moshat e shtyra deri tek ata të cilët kanë qenë fëmijë para 14 vitesh, që sot janë militant ushtar të pathyeshëm Bashkimit Demokratik për Integrim, vazhdues të gjitha ti brezi avetarësh e luftarësh, që amanetet e tyre ti bëjnë realitet dit pas dite. Nderuar pranishëm, se shqiptarët në Maqedoni kanë ndryshuar faqen e tyre të historisë, kjo është majt dukshmja në Shkup. Dhe a ka krenari matë madhe, se sa Shkupi të frymoj Shqip, ashtu si që tha edhe e Jup Halimi, sa e sa gjenerata, sa e sa breza, janë vrarë e grirë në këto hapsira, për gjuhë, kulturë e flamurë, për nderim e respekt për të parët e tyre, dhe këto amanete, kujt i takojnë, ti jetësoj e ti materializoj, sigurisht, brezit dhe ushtarëve të UÇK-s, si që është me shumë shok, e Jup Halimi, që përnder, e kanë të gjithë, që këti vargani t'i pri një ushtar, t'i pri një djal i cili nuk e ka dit, a do i kthehet në onës gjallë, por një e ka dit, që liria popullit ti po i vjen, dhe ajo liri i erdhi. Jup Halimi, sigurisht që kërkon mbështetjen, verdiktin e popullit, dhe unë e Jup nuk dyshoj për këtë, sepse ti dhe të gjithë ju dhe të gjithë ne jemi një në këtë sallë, dhe nuk mund njohim humbje. Nuk e di, më duket se e tha Bekimi, edhe këtë radhë, edhe shumë radhë Bashkimi Demokratik për Integrim do tjetë fitimtar, sepse nuk është krijuar në përsalone, nuk është krijuar në televizione Bashkimi Demokratik për Integrim, është krijuar nga gjenerata e gjenerata të tëra që kanë flijuar e sakrifikuar për këtë vend. Bashkimi Demokratik për Integrim është bashkim i ushtarëve, patriotëve, dietarëve, arsimtarëve, politikanëve. Bashkimi Demokratik për Integrim është forcë e gjithë asaj lëvizje shqiptare që lindi edhe në vitet 90-ta. Të gjithë jonë bashkë, të gjithë jonë tokë në këtë Bashkim Demokratik për Integrim, dhe rojët janë ashtë të thella, sa nuk ka forcë që ta shkull, nuk ka forcë që ta dridh, sepse tërmeti i bëhet çdo kujt në kamp, sepse drejtohet, vazhdohet nga ata të cilët kanë njerëzit e tyre, kanë sakrificat e tyre, mbrenda këti bashkimi.
ne e dim edhe që kemi dobësi, sepse nuk jemi gjeldeta. Shohim, punojmë, kthehemi, vigjilojmë, analizojmë, shohim ku kemi bërë gabime, gabime që i kemi bërë, nuk i përsërisim. Pra ma është një front i tërë, është një veprimtari e tërë, dhe përsëri, po reflektojmë dhe themi që po, ka gabime, pa ma. Jemi të vetmit që i dalim Zot kauzës shqiptare për balë, çdo kujt, dhe këtë kauzë e mbrojnë vetëm ata, të cilët kanë flijuar, kanë investuar për të ndërtuar ky bashkim kaq i çelik, që bashkarisht ne e kemi ngrit, e ruajm dhe do ta ruajm edhe në të ardhmen, sepse është vlerë kombëtare. Nuk do të thotë që bashkimin demokratik për integrim ta mendoj dikush se do e zhduk mu si brymën. Nuk zhduket gjaku aq lehtë, gjaku edhe mund të thahet, po nuk mund të lahet. Ne kemi nevoj edhe për Matej të quajmë proceset, në të gjitha fushat. Arsimin universitar, ta bëjmë edhe matë mirë. Arsimin fillore të mesëm, ta bëjmë edhe matë mirë. Të bëjmë infrastruktur edhe matë mirë. Të bëjmë infrastruktur për të gjitha vendbanimet tona. Të kujdesemi për të gjitha vendbanimet tona, hapsirat, ambientet tona, pastërtimat madhe. Gjithashtu, bashkimi demokratik për integrim, është një kapital i çmueshëm, është një thesar, që ka kthyer dhe ka fituar, mbi armiq ka fituar, mbi të gjitha ta që shkruanin zi e terës se në Macedoni ku jetojnë shqiptarët nuk investohet. Jo, të gjitha i kemi thyrë, në Macedoni ku jetojnë shqiptarët investohen, në Macedoni ku jetojnë shqiptarët po ngritën gjigant të mëdhej, euro amerikan, ku punëson me qindra e qindra e qindra punëtorë, dhe kjo është realitet, nuk jonë pralla me mbret. Këto i bën realitet bashkimi demokratik për integrim, i bën realitet kuadrët e bashkimit demokratik për integrim, që kanë kapacitet, kanë njohuri, dhe nesër duhet të jenë edhe më të përgatitur, edhe më të fortë, sepse këtu janë vizionarët, këtu janë misionarët, misioni ynë vazhdon, misioni vazhdon me të gjithë ata që kanë nisë misione të mëdha. Prandaj, vazhdoni krenar, vazhdoni, pa vudir dhur qërpiku, kërkoni mbështetje për Ejupin, kërkoni mbështetje për të gjitha ta, që kryojnë dhe din të kryojnë të mirat të përgjishme, jo për vetën e vetë, por të mirat përgjishme për të tërë komunitetin. Sepse dhe qka kemi ndërtuar dhe në më tani, janë ndërtuar në të mirë komunitetit. E gjithë kjo që është ndërtuar, në shkolla, në universitete, në spitale, unë kënaqem kur ndëgjoj në zajazin tim kur vi në klinikën e ginekologjisë, këtu në Qajirë të Shkupit, dhe me kënaqësin matë madhe vinë e flasin se si i presin motrat medicinale, se si i presin mjekët shqiptar në klinikat e Shkupit. Asë është kjo një arritur e madhe, 300 specialista janë. Por, ma mirë, i lejmë, le të gjykoj koha, i lejmë ne të bashkimit demokratik për integrim, se të huaj s'kemi këtu, ne jemi tanët, le të vlerësoj i tërë popullit, le të vlerësoj, por edhe popullit ditë vlerësoj, popullit nuk gabon, për këtë arsye, 14 vite radhazi, u mbështet ju këtu, ju të kësaj salët që jeni, sepse ju do të dildi nga këtu, të kërkoni përkrahje, përkrahje, për atë që do në përfaqësoj në legislativin e arshëm të këti vendi. Prandaj, unë u siguroj ju që ne jemi gardian, ne jemi atat kauzës që çka themi edhe e bojmë, sepse nuk jemi mësuar ndryshet të flasim, ndryshet mendojmë, por ashtu si që mendojmë,
ashtu flasim, ashtu edhe veprojmë. Rofshi, qofshi, ju, familjet e juaja. Faleminderit shumë, uroj suksese, shnet, organizim të mirë dhe fitore të përbashkët me 11 vjetor. Mirupafshim në fitoret e radhës Bashkimit Demokratik për Integrim. Ju ngjaqjeta të gjithëve. Faleminderit.